Të nderuar shikues, këtu ku ndodhem në fshatin Kapet. Dhe prapa meje, shtëpinë rënuar, pothuajse rënuar që shifet, është shtëpia e heroit të kombit Flurin Bushiti, i rëndëshmor në luftën e ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Jeni të njoftuar se ditë më parë është bërë një njoftim, një aksion i cili është ndërmarrë nga ana e komisionit organizativ për të ndihmuar dhe për të kontribuar të gjithë shqiptarët kudo që jemi të ndihmojmë në rinovimin e shtëpisë muze të heroit të kombit, sepse Medvegja ka një hero të kombit, Flurin Bushiti Kinqi, i cili meriton të paktën meriton kontributin tonë që rënjët e heroizmit tonë shqiptar të trashëgohen brez pas brezi, dhe pse jo gjeneratat e reja të din se ku i kanë rënjët, ku i kanë burimet. Dhe këtu pranë meje është njëri nga komisioni organizativ, është me mua Emrush Osman Bojniku, të cilin tashmë vetëm se e njohim me monografinë e tij dedikuar bojnikëve në Pashekuj, me poezitë e tij dedikuar vendilindjes, gjë që presim edhe akoma tjera dedikime me monografi numër 2, monografia numër 1 e cila është mjaft e shpërndar dhe e kërkuar dhe së shpejti do të kemi edhe ribotimin e ri. Por kësaj radhe do të flasim për aksionin, do të thotë kontributin financiar nga ana të gjithë shqiptarëve kudo që janë për të ndihmuar në rinovimin e shtëpisë muze të heroit të kombit të Flurin Bushiti. Ndërsa Emrush Osman Bojniku është njëri ndër koordinatorët e këtij komisioni organizativ, më saktësisht koordinator për Zvicër. I nderuari Emrush, mirë se ju gjetëm në fshatin Kapet këto. Faleminderit Linda, ju përshëndes. Sot gjendemi këtu në fshatin Kapet, komuna Medvegjës, pranë trollit ku ka lindë heroi i kombit Flurin Bushiti Kinqi. Dihet që 99-ën ka ra dëshmorë në Pashtrekë dhe në gjithë komuna Medvegjës dhe gjithë kombi shqiptarën burremi me herojnë e kombit, si që ka qenë Flurin Bushiti Kinqi. Sot gjini të pranë shpis të i, ku a i ka lindë një shpi si loje shaje, ku veç ka një koqë, këtu është e pabanushme, dhe na si një grupë, si diasporë, si medvegjac, e kemi shprejtë të gjithë medvegjacit në dishirë, për me bëndë ndërtitimin e kësoj shqipi, sa do pak, bili sa edhe baba i ti është gjallë, 72 vjeqarë, Rahman Bushiti, që edhe këmë mos shkojnë me një malë, bili së pak ti ta din, se ku për jesin temelet e këti vendi, ati herojt kombit. Po, është një iniciativë ndërmarrë, një iniciativë shumë e qelluar. Mund të them se ndoshta është pak e vonuar, sepse kanë kaluar, po bëhen tashmë me datë 26 maj, pikrisht sot jemi me datën 1 maj dhe në 26 maj bëhen 25 vjetë të rënjes heroike të dëshmorit dhe ne pikrisht në këtë përjetor të tij është faktikisht po bëjmë një lloj iniciative për të ndërmarrë diçka të veprohet diçka në ndërtim të kësaj shtëpie. Mos është pak e vonuar. E patjetër e vonuar është, ajo nuk mohohet, po është pleq që dajmë kanë thonë më mirë vonë se kurrë, domethënë nëse jetë në mëshirën edhe që shka me të etash, dhe me thonë, prindri ti është shumë i moshuar dhe nëse kë vdes, dhe me thonë, kë e koni vëllnet, vjene vizito që do verë këtu, përfshi kë vend shumë i bukur shumë dhe besoj që u doshtë shumë maheret më morë kjo iniciativ, po as tash nuk ka vonë, mësi është një besoj që komi fillu një punë mirë dhe do t'jenë që s'pok të bile të ditë një shaj ku ka lindaj, hera edhe ku na gjithë me të vegjasit në burrimi me to. E vërtet është një burrje për, sidomos për Medvegjën, por edhe për mbarë kombin e shqiptar. Dhe pse jo, të gjithë heranjet kanë dhe të vendin e vetë ku të rinjë, brezat e rinjë, populata në këndë shkonë dhe viziton vendin e lindjes, kanë një diçka që i simbolizon, pse të mos e ketë edhe Flurimi, kjo shtëpi tani më po thujtë se e rënuar që duket, pse të mos rinovohet dhe thjesht dhe brezat e ri, fëmijët e fëmijëve të vinë dhe të vizitojnë, të dinë që Medvegja ka pas, Kapiti ka pas, një hero i cili këtu i ka bërë hapat e parë, rritë dhe në fund jap jetën për lirinë që ne gëzojmë sot.
Po gjithë kapiti, dhe më thonë, ka pas heroj, që ishë luftën e parë botënore, luftën e dytë botënore, dhe më thonë, ma përshë që dëshë zëti edhe mas 100 vjetë, dhe më thonë, gjaki nuk bo të uj, dhe më thonë, prapë kapiti, dhe më thonë, ka rjedhë një gjak i tipik i shqiptarët që është një dëshmor i kumbit, edhe na gjithë mburemi me heroizmin e ti, edhe qyshaj pse ka qenë shumë i ri, ka qenë 20 vjeqarë, dhe më thonë kërëra. Në moshën më të re. Po, në moshën më të re, po kumbi e do në dhe pa gjak nuk ka liri, na sa dhe gëzojmë liri në ty në të gjithë dëshmorëve, po bo dalime, dhe më thonë gjithë trujet shqiptare, po neve si me dvegjas, dhe më thonë në mburëmi edhe ja vlen me bu një investim sa do pak në të temelit e kësoj shpis që bili pasarësit le ta din që ku ka lind, ku ka qenë dhe ku rrit në qëfar fryme u edukue. Po. A, mund të njëftoni pak shikuesit, sepse po besoj që ka të interesuar dhe do të ketë në vazhdimësi si është procedura, do thot, si është mendu kjo kontribut, është ndo një logari bankare, apo si keni mendu si komision që të bëhet kjo loj investimi? Po, në këmë pos shumë telefonata, këmë pos përgjësin nga morgata që ndja i mërua dhe më thonë menerur të e parat të publikimit, po besoj që procedura është e thjeshtë, ta është duhet me bo dhe një apel që nëse nuk mjafton kjo konto e numri, do më thonë, mund edhe për mes West Unionit për RIA, do më thonë, aty besoj që janë njerëzit sot është teknologjia, po, shumë, që janë të njohur, do të da që të mundësimi edhe njerëzve që shumë njerëzit janë të angazhu me punë, janë e për mes West Unionit ose RIA, do më thonë, është një shumë një aksion i qëllur dhe besoj që për një kërë shkurt do t'ja dalim me qëllimin dhe besoj që pun të shkurt. A keni një hori, ka fillu dikush të derdhë mjetë në logari deri më tani, apo vetëm se ka t'interesuar? Po, ka t'interesuar, dhe më thonë se u ka në momente që, dhe më thonë, është një kërë shumë shkurt që u bu publike dhe besoj që nesër ose mas nesër do t'akujemi edhe në Prishtinë do të bisedojmë pa puna, veç puna e mjetëve që është më bo qarkullimi mjetëve që njerëzit me po so ma letë për punë të procedurave dhe besoj që dhe këtë do të sharëhët. Njoftimi është bërë publike përmes portalit Medvegjasot dhe aty natyrisht që mund të gjeni edhe llogarinë bankare dhe gjitha informacionet tjera ku mund të dërgoni kontributin tuaj. Shuma nuk është thotë e caktuar se cili prej nesh atë sa ka mundësi. Shuma nuk është e caktuar, kush sa ka mundësi, për që ata janë procedura më të lehta përmes West Unionit, domethënë po ne kisha bërë apel të gjithëve pasaqërisht diasporës, dhe më thonë që sot kejnë atë kontributin e gjithonjonit si komunë kemi kapacitet shumë dhavë, dhe në veç që Zhvicra e kodikon ofër 4.000 familje që janë komuna me dvegjës, pa i logarit Gjermoni në Fransë, besoj që këtë jemi të bashkuëm, këtë jemi të organizuëm, besoj që dhe qëllimë të arrigan, sukseset nuk mungojnë. Po besoj në arritje në këti qëllimi, sepse qëllimi është njavë do me thënës dhe besoj që të gjithë do t'jemi bashkë në këtë iniciativë, sepse ja vlenë të jemi bashkë, sepse po e potencoj edhe njëherë është një gjë historike, është një gjë kombëtare, shqiptare, të kontribojmë në rindërtimin e shtëpisë të heroj të kompit Florin Brushiti Kingji, këtu ku ndodhëm pikresht në këto oborë, pra në kësaj shtëpije, posat rënuar, është shpia ku Florimi bëri hapat e ti të parë dhe dha jetën për lirin të cilin ne frimojnë sot, po të mos ishin këta heran, ne sot nuk të ishim këto. Andaj ftoj të gjithë nga këtu së bashku me Emrushin dhe gjithë komisioni organizativ që sa më shpejt që është e mundur, pse jo me atë sa kemi mundësi se cili prej nash të kontribuojmë.